Shoqata kulturore artistike Yahia Hasani prej vitesh mbetet një nga ruajtësit më të përkushtuar të folklorit dhe traditës shqiptare në vend. Me përkushtim, punë dhe dashuri për kulturën shqiptare, ansambli vazhdon të promovojë vlerat autentike përmes vallave, këngëve dhe veshjeve tradicionale, duke përfaqësuar me dinitet trevën e pollogut brenda dhe jashtë vendit. Dhe sot me mua në studio kemi pikërisht përfaqësuesit e këtij ansambli. Mirë se erdhët të nderuar në emisionin e mëngjesit Ritmi i ditës. Mirëmëngjes. Fillimisht desha të ju uroj për çmimin e marrë pikërisht në Kosovë, në qytetin e Prizrenit. Çfarë përfaqëson ky vlerësim dhe sa i rëndësishëm është për të themi për shoqërinë juaj? Është çmimi më i madh që ka marrë ansambli këto 53 vite dhe është një merit e madhe këtij artistëve kësaj gjenerate të art që vjen, që na sjell edhe krenarin, por që na jep edhe një frymëzim më të madh që të punojmë edhe më shumë. Normal që në këto kushte që ne po punojmë, në këto mundësi që i kemi, shoqëria kulturore Yahia Hasani po ngritet edhe po vlerësohet nga jurit profesionale. Ne patëm fatin që në gjonet të Prizrenit marrim çmimin më të madh të gjitha trevave shqiptare, festivalin Bar Kombëtar i Folklorit, ku përfaqësohen trevat e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë. Dhe jemi krenar shumë dhe në këtë studio e shpalosin këtë vlerë të madhe të arritjes së madhe që ka bëjë Yahia Hasani në këtë festival. Ku keni sjellur edhe çmimin e marrë pikërisht në emisionin e mëngjesit, për ta parë edhe shikuesin këtë çmim që keni marrë pikërisht çmimin të themi kryesor, çmimin më të madh në këtë festival. Të flasim pak për ruajtjen e folklorit autentik shqiptar. Sa e vështirë sot të ruhet në vendin ton këngët, traditat, të themi burimore në formën e tyre origjinale? Tani në këto kona dinamike të zhvillimit, modernizimit, normal që po paraqiten edhe vështirësitë të ruajtjes së folklorit. Megjithatë, ne me shoqatën tonë kemi arritur që me plot sukses them që t'i bartim ta trashëgimi kulturore të madhe, ta bartim në këtë proces të një evoluimi të madh, të modernizimit dhe ta përcjellin në brezin që po vjen. Është normal që në mungesë të institucioneve, shoqëritë kulturore luajnë rolin e saj, me shumë vështirësi po arrim që t'i mbrojmë këto vlera, që t'i prezentojmë dhe që t'i ruajmë me pasion. Dhe ajo që e bën më shumë është ata trashëgimin që e marrim nga parat, nga gjyshët, nga gjyshrat tona, edhe djemtë edhe vajzat po arrin t'i sjellin në ansambël dhe aty t'i përpunojmë, t'i ruajmë normal që me një forma pak modernizimit, ne ju themi që të mund t'i përpunojmë, që t'i bëjmë kompatibil me kohën, por megjithatë folklori është në një rrugtim të rëndë dhe unë mendoj që do duhet një dorë e madhe e shtetit që të kemi mundësi, institucionet t'i kemi, që dal nga dalë dhe t'i ruajmë edhe t'i arkivojmë në për librat, në për dokumentare tona, sepse janë gjëra që me kohën kalojnë dhe harrohen. Dhe ajo është vështirësia që po e paraqet. I nderuar, mund të na thoni se në festival u prezantuat me elemente tradicionale nga pollogu. Çfarë përbante konkretisht të themi programi juaj artistik? Atëherë, festivali Hasi Jehon ka pasur diku mbi 20 grupe të cilët kanë performuar për 3 net radhasi. Kanë performuar diku mbi 300 artistë në këtë skenë. Dhe sa i përket programit artistik, kemi qendër të paktët grupe të cilët kanë arritur të përfshin 3 elementet. Të përfshin elementin e këngës, të përfshin elementin e vallës dhe të përfshin elementin e ritualeve. Ne ishim ndër të paktët grupe të cilët arrinëm të përfaqësonin 3 elemente. Sa i përket, domethënë, ka qenë pjesa e ritualeve nga përgatitja e dhëndit për ditën e dasmës, pastaj rituali përgatitja e nusës, ritualet të cilat zhvillohen konkretisht në ditën e dasmës, ka qenë edhe elementi i këndimeve nga grupi i vajzave, ata këndimet korale le të themi, dhe e fundit ka qenë pjesa valle. Jemi munduar që secila nga 3 elementet të përfshin tipike të zonës tonë së pollogut. Ka qenë një ritualet kanë përfshirë gati se të gjitha elementet, si dhe vallja, si dhe këndimet, dhe jemi munduar që në mënyrë sa më dinjitoze të arrim të paraqesim përpara publikut dhe jo rastësisht arritëm që të dominonim në këtë festival. Ndoshta mund të themi që kjo ka qenë arsyeja që keni pasur gjitha elementet dhe jeni shpërblyer me çmimin më të madh të këtij festivali? Padyshim që po. Juria ka qenë shumë profesionale dhe kanë bërë një vlerësim tamam ashtu siç duhet, dhe për aq sa arrinëm në këtë konkurrencë, në këtë 3 net si festival dhe të arrim që gjitha të artistët cilët arrinëm të performonim dhe të dominonim në skenë, të merrnim çmimin e parë, padyshim që është një arritje shumë e madhe dhe një punë jashtëzakonisht e madhe e komplet. Sa kohë është dashur për të përgatitur rreth këtij festivalit me gjitha këto elementet? Po, grupi jon punon me një ritëm të pandërprerë. Gati se mund të them jemi 2 muaj le të themi para festivalit, se nga vitet paraprake, nga festivalet tradicionale të cilat organizohen çdo vit, një prej tyre është edhe festivali Hasi Jon dhe shumë
festivalet tjera të cilat mbahen brenda dhe jashtë vendit, ne jemi në ritëm të vazhdueshëm. Mund të them që për festivalin Hasi Hondi ku janë përfshirë 2 muaj, sidomos kemi qenë vazhdimisht në periudhën e fundjavës me përgatitjet, ndërsa para festivalit ka përfshirë 1 javë, gati se çdo ditë kemi qenë në përgatitje, dikush qimet kanë zgjatur 2 deri në 3 orë. Kemi qenë 2 veta cilët kemi punuar në udhëheqjen e grupit, Armend Seferi, i cili ka qenë më shumë i përgjegjës në sektorin e ritualeve dhe në sektorin e këngëve, instrumenteve, ndërsa në pjesën e koreografisë, në pjesën e vallës kam qenë unë ai i cili jam marrë me përgatitjen e grupit, një punë intensive, një përkushtim shumë i madh i grupit, një interesim shumë i madh. Ndoshta nga ana e publikut shifet si një çmim vetëm si vendi i parë, ndërsa ky çmim në vetëm mbart një punë dhe një sakrificë shumë të madhe të komplet antarëve të shoqërisë sonë. Mund të na thuani se sa ka ndikuar ky sukses në motivimin e të rinjve që janë pjesë e shoqërisë kulturore artistike? Atëherë mund të themi që kemi pasur një motiv të tillë. Pra Kosta Kryetaria potencoi se në 51 vite që nga themelimi i kësaj shoqërie deri më sot është një ndër çmimi më i madh, çmimi më kryesor, një motiv i jashtëzakonshëm për secilin antar. Tash nga ky festival na presin edhe shumë muaj dhe vite të cilat ne do të mundohemi që me të njëjtin ritëm mos të kthehemi prapa, por përse kemi arritur që në festivalin Hasi Jehon të fitonin çmimin e parë, padyshim që është një motiv shumë i madh, një interesim shumë i madh, një përgatitje sa më intensive, pasi që na presin edhe festivale tjera dhe pse mos të arrijmë të dominojmë përsëri në vendin e parë. Një motiv që siç e theka në fillim, një motiv që kemi pasur shumë nevojë gjatë kësaj periudhe. A mendoni se festivalet të tilla luajnë një rol të rëndësishëm në ruajtjen e identitetit kulturor shqiptar? Atëherë, festivalet mbarkombëtare të cilat mbahen edhe këtu në Maqedoninë e Veriut, po edhe në Kosovë, po edhe në Shqipëri, luajnë një rol shumë të rëndësishëm, pasi që të gjithë grupet, sidomos për këta garueset, të gjithë grupet mundohen që të sjellin diçka sa më autoktone, diçka sa më origjinale dhe normalisht të paraqitet në atë mënyrë sa më të bukur skenike. Dhe sa i përket publikut, i cili është i pranishëm, sidomos në festivalin Asion ka qenë një publik i jashtëzakonshëm dhe ne jemi ata të vetmit të cilët arrijmë që të transmetojmë te publiku sa i përket artin, kulturën dhe traditën e bukur shqipe. Elemente të cilat ndoshta mund të jenë edhe të haruar, por ne jemi ata të cilët secili grup kemi pasur gjishet apo gjishit të cilat na kanë informuar rreth elementeve se si janë zhvilluar më herët traditat, si janë zhvilluar ritualet, si kanë qenë adet e tenusës apo të dhëndërisë. Dhe jemi secili nga një element të vogël e kemi sjellur dhe kështu në mënyrë të përbashkët, në mënyrë kolektive e arrijmë që ta shpalosim te publiku. Jo vetëm ne si shoqëri, por edhe shumë shoqëri tjera, dhe jemi ata të vetmit të cilët arrijmë në publik të prezantojmë çka në të vërtetë është tradita, çka në të vërtetë është vallja, si janë ritualet, si janë zhvilluar dasmat dhe shpesh kryetaria thotë që ne jemi ambasador të këtij vendi dhe padyshim që jemi. Ju pas ka thënë një fjalë shumë të mirë, një fjali shumë të madhe, domethënë ambasadorët e këtij vendit. Sa është interesimi i të rinjve sot që të jenë pjesë e folklorit dhe traditave? Atëherë është periudhë e modernizmit, mund ta themi, dhe është një periudhë të cilës e kanë të vështirë të kyçën për këto aktivitete, por ndërgjegja shkon duke u rritur vazhdimisht tek prindrit, janë ata të cilët vazhdimisht i udhëzojnë fëmijët e tyre që të jenë pjesë e kësaj shoqërie. Momentalisht shoqëria jonë numëron diku mbi 60 artistë të cilët i përkasin grupit të dytë të vallëve, një grup fëmijësh të cilët janë ekselent, mund ta them. Punojmë me koreografin tonë i cili është jashtëzakonisht i kënaqur me ekipën tonë dhe me punën të cilën ne e bëjmë. Interesimi kohë pas kohë vazhdon duke u rritur. Ka pasur periudha të cilat kanë qenë disi, jo më të them të vështira, por kemi qenë ata antarë të cilët kemi për një periudhë gati se 5 ose 7 ose 10 vite kemi qenë prezent, ndërsa tash një fluks i të rinjve të cilët janë paraqitur në zyrat e kësaj shoqërie, një interesim shumë i madh i tyre, dashuria për këtë punë dhe punohet në mënyrë shumë intensive. Dhe shpresojmë që ky ritëm të mos ndalet, interesimi të jetë vazhdon të rritet dhe kjo veprimtari mos ndalojë asnjëherë. Mund të na thoni se sa është numri i antarëve në këtë shoqëri të themi dhe sa e keni të vështirë të mbahet të vazhdoni tradita kaq shumë vite. E dim që për një ekzistencë të tillë duhet edhe një përkrahje të themi edhe nga institucionet kompetente. Duke folur Nuriani si drejtor artistik i festivalit ndërkombëtar Udina Fest me një moshë shumë të re, është profesion mjekësisë gati se mbaron studimet, duke më rikujtuar edhe momente pse arrit suksese, kam thënë disa herë, shoqëria jonë është përndarë, domethënë ka bërë një riformatim të asaj pjesës që ne i themi motore që udhëheqet shoqatë. Domethënë gjithë janë gjemë 3-3 që udhëheqin këtë grup. Unë jam kam mbetur aty si një relikt i moshës, megjithatë është një menaxhim jashtëzakonshëm, një vullnet, një pasion i madh shumë që këto po punojnë. Dhe ato që po punojnë po e tregojnë me sukses.
Tu i gjenë moshat më të reja dhe i ke drejtues të grupit, që nuk i gjenë askund tjetër. Për shembull, i ke djemë dhe vajza që po arrin ta mirëmbajnë shoqata, ta pastrojnë, ta rregullojnë, ta dekorojnë, dhe kështu që paraqitet nganjëherë edhe si formë e asaj dëshirës madhe, them ku gjendet ky vullnet kaq i madh që këta ta mbajnë, dhe them shpesh mungesë pallatit kulturës që është meritor për atë vend. Shoqëria kulturore i ka dhënë një mesazh atij vendi, ka dhënë një mesazh edhe politikës, sepse institucionet janë ata që ta bartin këtë proces edhe më tej. Ka qenë një bazë vullnetare, një pasion shumë i madh, por megjithatë pasioni harxhohet, mosha ecën, tridët duhet një kohë të punësohen, të ecën në rrugtimin e jetës, kështu që mendoj që është një veprimtari e vështirë, nuk është veprimtari shumë e lehtë. Është e këndshme në skenë kur është, por kur e gatuhet ajo është një veprimtari shumë e lodhshme. Deri në skenë ka punë shumë. Megjithatë publiku e sheh pjesën e bukur dhe normal arti është e bukur, është shkurt, por për ta bërë të bukur duhet shumë punë. Kështu që është një ngarkesë edhe madhe dhe për ne si staf që udhëheqim grupin, po edhe për gjithë atë veprimtari që po e bëjmë, sepse janë edhe grup mosha të reja, janë mosha emocionale. Tani po i shoh këto skenat bukura dhe i shoh ato vajza të reja, mosha të njoma dhe po dalin po ballafaqohen me qytete të mëdha, siç është Berati, Elbasani, Tirana, Prishtina, edhe të korri sukses të marrësh vendin e parë në këto evente kaq të rëndësishme. Tani po më duket sikur jam në ëndër, sepse ishte një çmim, jo vetëm çmim që është dhënë, por një çmim meritor. Dhe unë mendoj se grupi ka punuar shumë. Janë punë e madhe, po bëhet shumë. Do të harroja ta plotësoja Nurianin, ne punojmë gati se 12 vite me koreografin e njohur kosovar, profesor Dilaver Kreziu, i cili vjen çdo të shtunë dhe dele, dhe kjo 4 mujosh i fundit ka krijuar 2 grupe të reja të fëmijëve. Grupin e parë formatohet grupi, merr një energji të re, merr një mision të ri, dhe unë mendoj se grupi po ecën mirë dhe ju uroj sukses, sepse ka qenë çmim shumë i madh dhe një kënaqësi edhe për mua, edhe për gjithë komunitetin e Çegranit dhe Gostivarit, sepse Yahia Hasani nuk ka vetëm i Çegranit, është edhe i qytetit Gostivarit, dhe vijnë vajza nga fshatrat përreth dhe u bën një strumbullari gjithë trive që vinë edhe ndjehen sikur janë në shtëpinë e tyre. Mund të na thoni sa e rëndësishme është që institucionet të investojnë më shumë në kulturë dhe folklor, të themi për të mos humbur traditat autentike shqiptare? Desha të iksa e pyetja, sepse... Jo, unë doja u bëj pikërisht se më intereson se nuk duhet të humbur, duhet sa më shumë të investohet në këto ansamble për të mos humbur, të themi, traditat, kulturat, dhe rinia sa do pak do të mëson se për traditat, për këngët, vallet shqiptare, gjitha këto. Unë Nuriani përmendi pak para, tha se ju jeni ambasadorët e kombit në këto kona kaq të turbulta. Unë nuk dua të nxjerr telefonin, por mund të them se i kam 1 ose 2 mesazhe nga gjithë ta politikanë, nga gjithë ta njerëzit që po vrapojnë, t'ja uroj një SMS, t'i thënë grupit se urime për çmim. Domethënë dusha ta mbyllim me këtë, domethënë interesimi jashtëzakonisht i vogël, është një rënje kaq e madhe asaj moralit për kulturën që po më bën të shoj, sepse ne edhe në sfera tjera s'jemi hiç më mirë. E shohim edhe turbulencat e politikës, kemi ngecë edhe sepse po ta ndërtosh një individ si janë këto djem 33 dhe po ti bartish politikë do të jenë suksesshëm sigurt. Sepse këta din ta duan edhe vendin, din ta ndërtojnë vendin, din edhe ta çojnë përpara. Kurse tani po vjen keq e them kjo është televizion, kjo po duhet më thënë jemi keq. Edhe institucionet keni nevojë për përkraje, po jo vetëm financiare. Shpesh e them, është fati i madh i trive, ato këtë vurru nuk e ndalin dot. Skandal as Universitetin e Tetovës që ka ndërtuar vetë populli, po as vrrullin e këtij trive, po qëllimi është që ata ta nxjerrin një dorë të zgjatur, të thënë se jurimi ju qof gëzuar, sepse këta jetojnë, arti jeton edhe me shpirtin, është shpirtërore, nuk ka vetëm materiale, kështu që dal ngadal shpresoj nganjëherë të këndjellën pak, sepse kur vinë ato koha e zgjedhjeve janë aq të vrrullshëm, aq të vrapushëm. Tani kur i marrim ne çdo çmime i marrim për vendin tonë, njëjtë edhe ne po bën kampanjë, po bën tani. Kemi marrë vendin më të madh të folklorit dhe kanë obligim ato, nuk është kjo punë dëshire, është obligim, detyrim. E kanë detyrim të nxjerrin arkat, të hapin shpirtrat. S'kemi ne këtu inate, fundja, Nuriani ka qenë aty ai tjetri, djali dikujt tjetër, ne si njohim edhe fëmijët kujt janë. E rëndësishme që ata të këndjellen, sepse kultura është ura që i lidh. Dhe ne po e lidhëm Prizrenin me Gostivarin, me Tetovën, e lidhim festivalin Rudina Fest me botën. Dhe është një mision që nuk ndalet, është një mision që ecën çdo ditë, dua s'dua unë vin 3 dhe e çojmë përpara këtë rrugtim kaq të bukur. Të flasim pak edhe për Rudina Fest, për festivalin Rudina Fest. Na thoni pak më tepër, çfarë konkretisht, kur do të mbahet ky festival, çfarë presim nga ky festival në të ardhmen? Atëherë, tash për festivalin Rudina Fest kanë kaluar më 5 edicione, të cilat kanë qenë
ka qenë një ëndër kur ka nisur, me po tash kanë kaluar 5 edicione të suksesshme, dhe tash më kalojmë në edicionin e 6 të festivalit Rudina Fest. Festivali do të mbahet si çdo vit, me datat 20, 21, 22 dhe 23 korrik. Përgatitjet janë duke shkuar tash në aspektin financiar, është pjesë e cilet i takon më shumë të kryetarit dhe duhet të jep një përgjigje sa më të mirë, ndërsa në pjesën artistike të cilën më është dhënë si detyrë, kemi për me përzgjedhjen e grupet, jemi munduar që këtë edicion të mos përfshijmë edhe shumë grupe nga Ballkani. Padyshim që ata janë prezent gati si në çdo edicion, por këtë herë jemi munduar të sjellim grupe të cilët nuk kanë qenë radhë të tjera, të sjellim njerësi apo diçka më të re tek publiku. Kemi bërë përzgjedhjen e grupet, disa nga ato gati se të gjithë kanë konfirmuar pjesëmarrjen. Kemi grupin nga Kolumbia, i cili vjen për herë të parë në këtë edicion. Kemi grupin nga Burundi, është një risi e re, mund të them me ata të parët të cilët kanë arritur që të jenë pjesëmarrës një festival ndërkombëtar, të cilët janë disa nga cilët zhvillohet, por ne jemi ata të vetmit të cilët kemi arritur të sillim një grup siç është nga Burundi. Kemi edhe grupet nga Turqia, grupin nga Italia dhe çdo herë siç e përmendaj përfshijmë edhe grupet tona, grupet nga Shqipëria, grupet nga Kosova, gjithashtu përfshijmë edhe grupet nga Maqedonia të cilat atë artin dhe kulturën Maqedonas e prezantojmë dhe përgatitjet janë duke shkuar mirë, janë duke ecur ashtu siç duhet, janë duke shkuar me një ritëm të mirë sa i përket pjesës artistike. Ajo çka ne synojmë më shumti nga edicioni në edicionin tjetër është që të mos kthejmë një edicion prapa. Nëse edicionin paraprak kemi qenë në nivel të mirë, ne synojmë që edicioni i radhës të jetë me risi të reja, me artistëri, me grupe nga shtete të ndryshme, skena të ndryshme, dhe pse mos përfshijë edhe elemente që le të themi të mbushet ajo agenda e festivalit me aktivitete të ndryshme ditore. Kështu që jemi duke punuar me një ritëm të mirë dhe jemi presim me padurim që të vi festivali Rudina Fest. Patjetër, ne shpresojmë që do ju kemi edhe një herë para festivalit, që të flasim më gjërësisht lidhur me për festivalin Rudina Fest dhe kisha dashur në fund. Të shtoj vetëm se festivali do të mbahet jo vetëm në Çegran, do të mbahet edhe në Tetov, në netet tetovare, netet vera tetovare, jemi inkorporuar në agjendën e komunës Tetovës. Fillon në Çegran, mbartet në Tetov dhe do të jetë ditët e fundit në Gostivar, që tha edhe drejtori artistik më i ri, këtu që i kemi, e tha se do të jetë me një agjendë të ngjeshur dhe mërkimtarët e presin me padurim. Është i vetmi event me kaq përmasa të mëdha ndërkombëtare që po organizohet në Pollog. Dhe ne jemi krenar që kjo shoqat ka arrit ta bjerë një festival, ta bjerë botën në duart e Pollogut, që edhe njerëzit tonë shohin racat e ndryshme të botës, afrikanët, të shohin amerikanët, Amerikën e Jugut, shohin Azin, shohin Evropën, do ta kenë mundësinë që të kënaqen edhe mos harroj se festivali është pa bileta, vinë gjithë njerëzit kënaq falas. Është falas dhe në fund nga një mesazh të shkurtër, se nuk kemi kohë, nuk na premton edhe koha, një mesazh për gjitha këto arritjet dhe për festivalin Rudina Fest që do të mbahet. Tani më të them me një fjalë, më thënë, pa folklor s'ka ardhmëri. Sepse gjithë kjo që bëhet është që brezi që po vjen mos harroj identitetin, ju e dini dingjet e mëdha migrimet, ki mesazh i madh i fuqishëm i takon trive që ato mos e humbin gjuhën, traditën, të ruajnë identitetin kombëtar shqiptar. Ju falim edhe nga ana juaj nëse mundet një mesazh të shkurtër. Ne çdo herë shkojmë me motën e kryetarit, arti është i bukur dhe artistët bëjnë të bukurën, kështu që synojmë të vazhdojmë me të bërin e artit. Ju falimderit shumë edhe një herë, shpresojmë që do të kemi mundësi ndonjëherë të vim edhe në qytetin e Gostivarit për të parë nga afër gjitha punën e juaj që e bëni pikërisht në ju si shoqëri aty dhe besoj që do e ndjekim edhe festivalin Rudina Fest që do të mbahet në muajin korrik. Ju falimderit edhe një herë dhe besoj që edhe në korrik do ju kemi përsëri për ku do flasim më gjërësisht lidhur për festivalin Rudina Fest. Faleminderit juve.